Hajde, apo ulnu. Lea, apo më kallzon çka o kjo punë kështu? Cilla? Qysh cilla? Çu, çu hajde me mu veç pak dhe që të... Hajde, hajde vëllai, hajde. Hajde vëllai, të dhe hajde. Me kon me ulë more? Qysh me me kanë me mu, me këtë neve. Het. O, Lea, mos më bën filma mu këtu, se ti e din që s'ulna unë kësi tavolina. Burim, me bodyguard a ardha? Hajde ulu mos më filma këtu. Jo, më ulë në asnjë që kena. Po Leo, çu. Çu atë shtëpi mos më rri me këta fajdeqi. E, E, o ti Bilbil, ka dalë mos fol pa lidhje. Kujna po i thu Bilbil, marë? E ti qa tha për neve? Po mos ta ngjita në sena, po qasi e? Ej, po ti djalë, ulu. Ulu, ulu dhe ti këtu mos u bara me të pa lidhje. Ulu bre. Fisk. Fit, ulu. Hajde moja, hajde kallzom çaki. Hajde. Ti Burim, atë ditë kur i morre paret, a ke vetëm? Po. E, për çka e ke marrë Artin me veti? Artin e kom shok, edhe Arti punon me mu. Po masi e ki shok, pse nuk e morre atë ditë me veti? Fisk, mos u ngut, ndoshta ai hin garantus. O, hiç s'më intereson më kush m'i jep paret, që ka Arti le të m'i jep ai. Paret e mia i du. Fis, na jemi marrë vesh për ma gjatë. Qysh po menon me t'i kthy paret kaq shpejt? Aty ti e din, nuk du me pas punë me folliranta unë. Fit, kaq shpejt më shite, ha? Pse a ti je malli jem që me të shit unë ty, a? E, a je n'men more ti? Po more pse? Çka? Qysh more çka? A pe di ma sa keq e ke shti kryet? A që nuk pe di shone, hajtë kallzëm ti. Po ha. A je more normal? Qysh mo je tu punu me njerëz me fajde, me dhonë fajde? Po mos e kanë thirrë këta ato me zor. Mos e kanë jep me zor. Ai vetë i ka lyp këta, vetë i ka marrë, kërkush nuk e ka shti. Pasha zotin, ti, ti komplet ke shit. Ket, ket je hup, krejt. Veç unë, e pse nuk po thua edhe për veti, pra? Se dhe ti orë këtë për një njeri që merr fajde. Njejt, si ti, si une. Qysh more njejt? Po dhe, fiks njejt. Bile, bile, unë fitoj diçka. E ti çka? Çka fiton? Prej kujna be po fiton ti? Prej fajdes, a? O po bre po, prej fajdes po fitoj. Po çka po ta nin ty? Ti mas miri këshyri punët e tua, mos u merr me atë pjesë. Kush po fiton bre? O, me kon ti i fitimeve, na ndryshe kishim pas punët. A pe sheh çfarë gjendje jena tu jetu? E po bash, për qëta po munohna edhe une? Me i ndreq punë. Po ik, mos m'u përzi n'punë të mija. Ik. E, e, ka dal. Nëse shkon te ata pisa, ti në shpi tonë s'ki ça lyp mo. Në cilën shpi? Në shpinë teme? Në shpinë tona? Aty ti e din. Po, ti, i vogël. A, zemër, më fal. E thirri pak ma vonë, se ky pisi jem paska sharru keq. Çka ka more ky djalë? Ja kom nisë m'u tut, a është mirë kjo atë. Para dite ndrysh, mas dite krejt ndrysh. Okej, okej, shihmi pra. Ani kry punë pra dhe takohemi. Okej. Kiss pra. Edhe naj dhuratë. Qa ashtu? Okej, okej, mos më kallzo se mu edhe ashtu më pëlqejnë surprizat. Hajde të më shihmi ma vonë. Fal zemër se leo kem. Më tha pritëm qëta diku se kish një dhuratë diçka për mu ku me dit. A po, a? Oh, më kënaqe qështu për çdo ditë çka s'po më len. Hmm. hmm. Ça u dje inati? Ça je bo nervoz kështu, s'ka hije ty. S'është me m'ardh inati. S'ka për çka ma s'pari me m'ardh inati. Edhe bleni be çka doni, se s'është tu m'interesu bash hiç. Unë ka dalë mos u nxej. Ça ki kështu? Dhe ça po më sillesh qytetit që ma ngop? Po sillna. Hmm. Po sillna për qafir. Qa po të pengon ty nesër, Jo, zemra jem, unë ty as që të shoh bile. Veç rastësisht në qoftë se e ke lonë u zatit me Artin, po të kallzoj që tash me m'ngu mu nuk e pret. Shkon banesa e nuk nardh, se sot s'keni shansa u zatit bile. Se ku pe din ti? Ej, ku pe di unë. E re je ti, s'ki faj. A jam e re, a çka jam, ty hiç nuk t'intereson. Oh. Edhe është hera e parë edhe e fundit që fol për mua, morëm vesh? Pash zotin fala. Fal shumë. Qyqja. Po qa di unë moj ku është Arti, a qa bën ai? Amo ti, ti e meriton me ta hongër shpirtin qështu edhe gjithë ki me pasë. Fes, a u morët vesh? Jo, po se po thot kjo që... Kadal, kadal. Çka ka lidhje, çka thot kë? Paret edhe pi! Ama, çka u nalë kështu? Vazhdone, vazhdone llafin, hajde, tu ju ngu jam. O Art, a pe din se je tu i dal në ballë vllaut tonë? Jo, unë jam me një tavolinë qëtu me juve. Edhe po du me ju ngu çfarë probleme keni. Burim, ç'është puna? Unë jau kom marrë do pare me fajde këtyne, po këta po lypin me jau kthy për një javë. E për sa jeni marrë vesh? Jemi marrë vesh për një kohë ma të gjatë, se për një javë nuk kisha hi hiç. Dhe të kujna janë paret? Qa ka lidhje të kujna janë paret? Paret na i ka marrë, tash do të me na i kthy, çka që? Shumë e thjeshtë. Po vlla, ju s'keni kallzu që duhet me kthy për një javë. Kjo s'o fer hiç. Se ti ke lujt me paret e mia, a s'ke kallzu që i ki senet ngusht. Ku pe din ti që i ka ky senet? Se ka shku ka lyp fajde tjetërkun. Qa ka lidhje, çka ban ky? Sa nuk të intereson? A din kur mundesh me fol ti? Ti veç mundesh me fol kur të thirr këta e qatëherë kur s'të përgjigjet ky ty. Art, a garanton ti se ky i kthen paret? A më keni vetë mu kur e keni dhënë paret, a? Pse me garantu unë? O vlla jem, a po ec pej këtu he se nuk o kjo tavolinë për ty. S'un ju del boll ti këtyne fiskultura. Ec vlla jem. Masi s'po garanton, pse jo Art? E qe po të kallzoj pse. Ti bablok nuk mundesh me lujt këtu. A ja ke dhonë këtina paret? A o qështu? Po, qashtu. E shumë mirë pra. Ju i rrini gati marrëveshjes çdo muj. Edhe ky ja u bjen paret. E jo me m'bo lojna të fëmijëve, jo mas një jave, jo mas një dite, jo mas një muj. Qashtu edhe unë po thom. E për sa don me majt pare ti? Për nja gjashtë muj minimumi e tana ulemi e folim prap. E, kush garanton se ky i jep paret? Qato garanca që jeni marrë vesh në fillim, hiç sen ma shumë. O Art, a pe din që je ti i fellit shumë? Kush, unë, a? Jo, more, çfarë felli, kush po të thotë? Ani ngo kne pra, si ti si Burimi, mas sotit kini me pas punë me mu. Po dhe, unë edhe me ty jena tu fol. Jo veç me këta. U kry Fis, më qili këtë punë. Veç ngo mirë ti Burim trimi. Po ti piti sorra met. E nuk i bone pagesat qysh duhet. Jo Artin. Po edhe babën Hasan shko merre, se s'un ki me pshtu mo.